Do të shkoj për të marrë reagimet e para, më pastaj që të shkojmë edhe tek pjesa e natyrisht edhe e ekspertizës në studion e improvizuar. Dimal, një koment Dimali e dha, tha, kur ishte rezultati 5-1, tha, kjo është 51%. Tani që ndodhi me 6-1. A është ky pretendim, surreal, do të kisha. Jo, kjo është mesazh për pritjen e ardhshme, për zgjedhjet e ardhshme. Do të jetë 5-1, do të jetë 6-1. Sunë zbulojshëm para lojës. Po, tash e duhet të mos zgjedhjet e ardhshme ki 6-1. Çka është kjo? Këtu do të më shënuar rezultatin. Bravo, a këtë e ke bërë me shënim? A ke bërë me